zonjës Balluku i rëndohet dhe SPAK e ka marrë atë deklarat zotit Ametaj, i cili ka dhe një deklarat të fort për tunelin e Llogaras. Mbi të gjitha kemi parë që funksionarët e lartë që kanë qenë njerëzit më të besuar të zonjës Balluku, nisi si koincidencë me, jo si koincidencë në kontekstin, por që u zbërthye nga telefoni Irvis Beberi dhe gruas tij që ra në rrjet edhe Benet Beci i Shkodrës. Ndërkohë kemi pasur drejtorin e OSHE-s që SPAK-u i ka vajtur, i ka kontrolluar shtëpinë dhe telefonin, thoshin paktën burimet mediatike. Kemi përsëri thonë që drejtorin e ARSH-s, ky që sot, SPAK-u i ka vajtur përsëri thonë, i ka bërë një kontroll dhe janë një sër emrash pranë zonjës Balluku, cilës SPAK-u asistenteve të veta të besuara, të cilat zonja thuhet se sipas informacioneve që janë hetimore, thuhet se zonja i çonte gjithmonë në Milano apo në qytete të tjera të Europës dhe i bëte shopping, pra më punojnëseve të saj. Kështu që unë besoj se këtë do të jetë një rrugë e gjatë sa i përket drejtësisë për zonjën Balluku, se është një nga zyrtarët e lartë me më shumë dosje në SPAK. Më duhet se ka dhe zyrtarë tjerë. Kjo është në 9. Sa kam të tjerë? Rasti Veliajt ishte tjetër gjë. Kishte Veliaj për shembull akuzën për korrupsion, po i kishte të ndryshme thjesht brenda kontekstit që ai kishte marrë një, kurse kjo ka disa dosje të ndryshme për secilën. Pra brenda akuzave për korrupsion. Brenda akuzave, domethënë, brenda akuzave për korrupsion. Më shpjego pak të se. Po pra, kjo ka 9 dosje për korrupsion. Siç i ka pas zoti Veliaj, që ishte për individ saktuar, po i kishte në një të logjik. Kjo ka 9 çështje të ndryshme. I ka në çështje të ndryshme, kuptoj. Domethënë portofolje të ndryshme që lidhen me korrupsion, me abuzime, me shpërdorime. Ministria e Financave dhe shumë si thua, ne përdorim termin oligark, po unë desha thoya që janë biznesmen klientë të qeverisë, dhe mbi këtë perspektivën besoj se rrugtimi i saj do të nis nga ky favorizim i tenderat, por nuk do të mbyllet këtu. Unë mendoj vetëm të pra bëj lidhje në anë se çfarë po ndodh. SPAK para disa ditësh ka vajtur një te prej biznesmenëve të fuqishme mediatik dhe të ndërtimit, të cilët i kontrolluan shtëpinë dhe më pas erdhi si edhe telefonin, edhe më pas erdhi si bumerang për portin e Limanit. Që është një port, domethënë të paktën ka qenë sigurisë, i Limionit, më thua. Po. Limionit, Limani është porti. Limionit, yes, po. S'ka që mos është një. Dhe në këtë kontekst mendoj që tashmë duke qenë se do të lidhen shumë element, ka pasur biznesmen cilët janë thritur në SPAK, nga këta që kanë përfituar rrugë, kanë përfituar tender nga infrastruktura, të cilët mos në një moment do të shesin edhe zonjën Balluku për të shpëtuar veten e tyre, siç ka ndodhur, jo se do bëjnë ndonjë gjë, por koha ka treguar që për të shpëtuar veten e tyre, ata do shesin njeriu i cili ata do e shikojnë si më pak të rrezikshmin. Në këtë panoram, çështja qëndron tani si do të veprojë Rama, se nëse goditet zëvendës kryeministri, a do përfundoj Belinda njërë si Arben Ametaj? Jo, do ka diçka tjetër tani. Pra, në gjithë të panoram, sepse tani më lindi si ide. Rama i ka deleguar Tiranën. Jo, i ka deleguar pushtetin po i ka deleguar Tiranën dhe zgjedhje tani. Ka 4 ministra, 13 deputet edhe Tiranën. Për Tiranën. Plus ministrinë e vetë, zëvendës kryeministre. Dhe i ka dhënë pushtet politik absolut, të pa diskutueshëm. Unë nuk di në ndonjë qeveri të ketë pasur një njeri kaq shumë pushtet politik. As nga qeveria Berisha, as nga qeveria e Fatosnanos, ai sa mbaj më nga qeveria e Fatosnanos, mos bëj, por as nga qeveria Ramës. Edhe Ben Ametaj që ju delegua pushtet politik, nuk ju delegua në këto përmasa dhe që të ngrej gati duke si barabart me Ramën. Se me Tiranën, zoti Rama është shprehur që përgjegjësitë dhe meritat përfitoren i ka zonja Balluku dhe e ka menjanuar zonjën Marceliu. Pra çfarë do lloj rezultati që të dali, meritat do të shkojnë te zonja Balluku. Në këtë kontekst,
që tashmë kur SPAK-u do ta marrë, se akoma nuk është marrë në hetim, ajo do të shkojë me avokat, është drejtu që të jetë me avokat. Në tilla raste SPAK-u procedon që të merr në hetim, se prandaj të thret avokatin, por kjo është akoma për t'u lënë si pikpyetje dhe për ta parë kur SPAK-u t'i japi. Pa ndër, nuk është e thonë se është e inkriminuar, se tani mos ta bëjmë kështu se ti qëndrojmë dhe parimeve. Pra, por ama kryesisht kur të thrasin, që të thonë që të marrin pandeur, besoj se prokuroria ka dyshime të arsyeshme që të kalojë pasaj. Po edhe për shkak të pushtetit absolut që ka pasur dhe po s'po e godet prokuroria pas pushtetit. Jo, nuk po e godet, po them për pushtetin, fakti që ka deleguar tendera. Dhe po të shikojmë tani, do të ndaloj në dy kontekste, në qoftë se ma lejon pak dhe më pas të vazhdo shtit. Pushteti absolut i një vetëm për qartësim. Pushteti absolut i një qeverie të korruptuar. Se pushteti absolut ka dhe ministri i transportit i Gjermanisë. Po pra. Para se të kaloj tek shtjellimi, do doja të falenderoj se cilin prej teleshikuesve që na ndjek live, do doja t'ju bëja një thirrje që të na shpërndani në diasporë, por edhe në Shqipëri, dhe të komentoni dhe t'jepni mendimin tuaj se si ju e shikoni këtë ngjarje apo dhe zhvillimet e tjera në fakt e mbi formatet e emisioneve që bëj. Do doja të kthesha tek tema. Pra unë tani lindin dy pyetja. I pari cili e ka sulmuar që ditën e parë, ditën e parë. I pari që e ka sulmuar për këtë çfarë do ndodhte sot ka qenë Gazmend Bardhi, kreu grupit parlamentar. Vetë zoti Bardhi do duhet kompensoj tani dhe e ka për detyrë që të bëjë një luftë të ashpër ndaj zonjës Balluku për shkak se do të kompensoj humbjen e vet, por do të ngrej dhe figurën e vet publike për shkak se që e humbi. Po, sepse politikisht e ka humbur komplet. Domethënë, sot zoti Bardhi në çdo debat që del, në qoftë se deri dije flise me Petkun e Qarkut Elbasanit, sekretarit përgjithshëm, sot nuk është fare në konceptin, po them nuk është serioz, por nuk ka peshën që ka para zgjedhjeve 11 majit. Pasur para zgjedhjeve 11 majit dhe zoti Bardhi ka kuptuar mjaft mirë këtë, prandaj është fshirë dhe nga loja vet dhe ka dal dhe nuk shko më të bëj betejë apo diskutim. Zoti Bardhi edhe dosjen e fundit që dorëzoi ishte në përgatitje edhe para zgjedhjeve. Nuk është kishte ndërprer atë betejën politike me zonjën në fjalë se kur u caktua. Për shkak që kur u caktua zoti Bardhi edhe ai ka informacionet e veta, se nuk është njëri pa informacione, por e din edhe zoti Bardhi që s'do mirë do të rezultat në Fier, sepse edhe brenda PD-s socialist, por jo kështu të kaq dobët. E dinte anë. Po pra, jo kaq dobët, është bastion socialist. Besoj që e dinte edhe që unë besoj që ai ka shpëtuar se mund dilte edhe më dobët në informacionet që kisha unë. Por në këtë kontekst ishte po të merrte 3. Po të merrte Azmeri 1, po